Miq të Radio 7, përshëndetje. Është kënaqësi të jemi sërish sot në studio me një mik të Radio 7. E them mik sepse ne dëgjojmë çdo ditë në transmetimet tona. Edhe kemi sot mundësinë, un kam kënaqësinë ta kem ball për ball. Është Vaso Vreshtullla. Vaso, përshëndetje. Ju përshëndes. Shumë faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të jemi përsëri bashkë. Unë dëgjoj çdo ditë këngët e tua edhe them sa bekim që kemi këto këngë në shqip, këto krime të mrekullueshme. Edhe di që si unë janë edhe shumë të tjerë, madje shumë nga ata që mbase nuk e kuptojnë as gjuhën e huaj, por që e vlerësojnë akoma dhe më tepër këngët edhe adhurimin shqip. Ndaj jam shumë e gëzuar që të kemi këtë bisedë dhe veçanërisht në këtë periudhë të Pashkës, që e di që ndër të tjera është shumë e ngarkuar, por në të njëjtën kohë ne themi që Pashka është festa më e rëndësishme që ne si besimtarë krishterë kemi. Pse mendon që Pashka zë një vend kaq të veçantë në jetën tonë? Le të them që jam shumë i nderuar që dëgjoj edhe fjalë të tilla nga një person si ty që e njeh shumë mirë, dëgjon muzikë. Shumë faleminderit për gjitha fjalët e bukura që ta për mua. Të njëjtën gjë kam edhe unë për juve, për të gjithë dëgjuesit e Radio 7. Tani, në lidhje me Pashkën, unë mendoj që ke shumë të drejtë kur the që është festa më e madhe dhe do thoya më e bukur që ne si të krishterë kemi, për shkak sepse ne Pashka nuk kishte për qëllim vetëm të nxirrte popullin e Izraelit nga Egjipti, nga skllavëria, por Jezus Krishti i dha një kuptim tjetër, pak më të gjatë dhe pak më kuptim plot për gjithë ata që besojnë tek ai, që e kanë nxjerrë nga skllavëria, secilin nga ata që besojnë tek Jezusi. Kështu që ne festojmë dhe për mua është festa më e madhe, sezoni më i bukur, sepse unë kujtoj atë që Jezus Krishti bëri për mua në kryq. Jezus Krishti më dha lirinë. Edhe jo vetëm kaq, po doja që të kujtoja kur kam vështirësi, kam sfida, kam situata në jetën time. Doja që të kujtoja vetes, po dhe gjithashtu të gjithë ata që po na dëgjojnë dhe po na shikojnë në këto momente, Jezus Krishti na shpëtoi dhe vazhdon të na shpëtojë edhe sot, vazhdon të na çlirojë edhe sot, ka shpresë. Kjo është arsyeja pse ne festojmë dhe është festa më e madhe. Vaso, ti e falenderon edhe lavdron Zotin gjithmonë për këtë mrekulli që ai ka bërë dhe kjo reflektohet më së miri në këngët që ti ke shkruar për gjatë viteve, këngët shqip që ti ke krijuar. Pashka, domethënë ajo që ne marrim prej saj, gjithçka që Jezusi ka bërë për ne, duke qenë biri i Perëndisë dhe shpëtimtari ynë, si e ndikon adhurimin tënd, mënyra se ti adhuron Zotin? Po shiko, pa Pashkun mendoj që adhurimi do ishte komplet ndryshe. Sepse në Pashkën ne marrim një kuptim kaq shumë të gjatë edhe të adhurimit. Nuk ka frymëzim pa Pashk, pa ringjalljen e Jezus Krishtit dhe pa çlirimin e të burgosërve, që një ndërta jam edhe unë, nuk do të kishte më këtë kuptim. Kështu që unë them që kur ti kupton Pashkën, bot kuptimi jot për adhurimin, për frymëzimin, ka një hovë tjetër, ka një nivel tjetër, ka një arsye më të madhe për ta parë Pashkën edhe adhurimin në forma të më të mëdha se kaq. Për mua, për shembull, personalisht, do thoya që Pashka më ka frymëzuar her pas here për të lavdruar Zotin, diskutohet, por gjithashtu edhe për të krijuar. Sepse Pashka, siç e thamë përpara, domethënë ka disa dimensione dhe një ndër ta është edhe kjo pjesa e krijimit për mua. A e mban mend kur ke krijuar për herë të parë dhe si ka ndodhur që ti ke dashur që të shprehësh atë përkushtim që ke për Zotin duke krijuar këngë? E mbaj mend. Herën e parë që kam krijuar, isha vetëm në dhomë edhe nuk doja që t'ja tregoja asnjë personi. Thjesht doja që t'i shpreja dashurinë me fjalët e mia Zotit. Nuk doja patjetër që ne kemi këngë të huaja dhe ato që kanë krijuar të tjerët, por doja që t'jepnja edhe unë një dhuratë Zotit. Doja që edhe unë të shpreja dashurinë time origjinale me fjalët e mia ndaj Perëndisë. Edhe lavdi Zotit, vija 2-3 akorde në kitar, shumë kohë përpara,
Edhe formova një gjysmë këngë që thash o Zot, kjo është dhurata ime për ty dhe nuk do doja që ta dinte asnjëri tjetër. Mirë po, në kishën tonë, pastori nuk e di se si e dëgjoj, dhe pastaj më nxiti për ta kënduar në kish, e kështu. Po, e mban mend se kurioziteti nuk na lë. Mban mend cilat ishin këto vargjet e para? A rezultuan më pas në ndonjë këngë nga ato që ti ke publikuar apo thjesht mbeti si diçka që ti e krijove dhe kaq? Jo, e mbaj mend. Ishte disa nga vargjet kishin të bënin me kryqin e Jezusit. Domethënë ideja ishte që kur unë mendoj për kryqin tënd, Zot, ndihem edhe mirë, po ndihem edhe keq, sepse u shpëtova nga kryqi jot, po ndihem edhe keq që nuk isha aty për të ndihmuar ty. Si thua, për ta ndihmuar Zotin Jezus, për t'i mbajtur kryqin edhe për të ndërmyer me të në ato momente të vështira. Dhe duket sikur ka qenë një nga ato krijimet për Pashk. E vërtet. E vërtet. Nga Pashkët që ti ke festuar gjatë këtyre viteve, ka ndonjë kujtim domethënës që ty të ka mbetur me vete? Shiko, unë mundohem që çdo Pashk të mund të fokusohem në gjëra e dur, sepse shpeshher kam këtë tundimin që të organizoj, që të bëj gjëra, po është shumë e lehtë për të humbur fokusin. Edhe nuk është se kam pasur ndonjë gjë të veçantë, por shpeshher kam përjetuar një lloj zbulese të re të asaj që Jezus Krishti bëri në kryq. Po dhe gjithashtu edhe për sa i përket vetë fjalës Pashk, vetë kësaj feste, gjithmonë mundohem që të kemi informacione të reja në lidhje me këtë ngjarje kaq të madhe që ka ndryshuar jetën e miliona njerëzve. Vasa unë mbaj mend në disa takime ku ju keni drejtuar adhurimin edhe kam qenë prezente. Ka qenë një kohë shumë inkurajuese për mua personalisht, por do doja mbase që ta sillnin pak të dëgjuesit pjesën që si inkurajon ti besimtarët, pikërisht që ta adhurojnë Zotin e ta lavdrojnë ato gjatë stinës Pashkës. Sidomos për kur jemi në këtë stinë Pashk, e kam vënë re që njerëzit janë më të disponueshëm për ta adhuruar Zotin, sepse mendoj që edhe si sezon është më i ndjeshëm ndaj Pashkës, ndaj Perëndis, ndaj Biblës. Shpeshherë ne jemi rrjetet sociale ti do shkosh që kanë më tepër mesazhe rreth asaj që ka ndodhur për Pashkë, por gjëja kryesore që doja të nxjisnja gjithmonë njerëzit për të adhuruar Zotin kur jemi bashkë në adhurim është që Jezus Krishti dha më të mirën për ne. Edhe do doja shumë që dhe ne të jepni më të mirën për të. Kjo është koha e adhurimit. Ne tani kemi një mundësi për të adhuruar Perëndin. Jo më larg se dje, po adhurojmë bashkë Zotin në kish, edhe vendosëm një video motivuese ku me koha jonë ishte si një tort, edhe shpesh ne ja japim një pjesë të tortës familjes, edhe shumë gjërave të tjera në jetë, por pjesën e Perëndis, ku është pjesa e Zotit. Shpeshherë, dhe kjo video ishte pak kështu për të qeshur, po s'kishte një copë për Perëndin. S'kishte një pjesë për Zotin. Dhe si mu desh që ta kapja këtë pjesë të videos dhe thoja gjithë njerëzve që ishin me mua, a ka një pjesë të jetës tënde që ti ja dedikon Perëndis? Dhe kjo ishte ajo që më bëri ta mendoj vetë, edhe gjithashtu t'ja u them edhe të tjerëve, a kam unë një pjesë që ja jap Zotit gjatë ditës time, a kam një kohë të caktuar që ja jap Perëndis? Sepse ne përkushtohemi familja, shoqëria, puna, angazhime të ndryshme, por Perëndia është aty dhe është ai që ta jep ditën apo kohën apo çdo gjë që ti ke. Kështu që kjo pak a shumë këto janë gjërat që më motivojnë mua për të adhuruar, por gjithashtu edhe nxjis të tjerët për të adhuruar së bashku. Me që ti e përmende pak kishën, do të na tregosh pak për kishën Bethel edhe gjithçka që Zoti është duke bërë në brenda këtij komuniteti. Tani kisha Bethel, ne nëntorin e kaluar festuam 4 vjetorin, edhe është bërë si pjesë shumë e rëndësishme e jetës time, se më duket si fëmia në cilën po ris
bashkë me bashkëshortë të Margaritën. Ka filluar shumë natyrshëm. Ne bëm një shkollë në Norvegji me Margaritën. Kishim mundësi që të shikonim një lloj modeli drejtimi dhe ajo na nxiti shumë, tham Zot, nëse ti na jep mundësinë, duam që ta shprehim, ta japim këtë lloj modeli. Dhe kur u kthyem përsëri në Shqipëri, pam që kishte njerëz që po qëndronin me ne dhe një nga gjërat më të bukura që ne mësuam atje ishte të ndarit jetën me njerëzit nëpër shtëpi. Edhe filluam me kisha shtëpia ose house church. Filluam me familjen time dhe pastaj na u bashkua një familje tjetër dhe pastaj një familje tjetër. Edhe për një kohë të shkurtër pam që s'të t'ja bëjmë, kemi njerëz që po na ndjekin. As unë as Margarita, bashkëshortja ime nuk donte që ti ishte pastor. Se unë isha mirë, isha drejtues adhurimi, isha në rregull, më jep kitarën, pyet edhe vështira idhja pastorit është në rregull. Por me kalimin e kohës kuptova që t'ju shërbesh njerëzve është kapitulli tjetër i të adhuruarit Perëndin. Dhe kjo më nxiti, më motivoi për ta parë shërbesën e pastorit si vazhdimsinë e adhurimit për jetën time. Tani ne jemi, siç thash, në vitin e 4, jemi në vitin e 5 tani, edhe Perëndia na ka vizituar, na ka bekuar jetët tona, po kemi parë që shumë familje janë bekuar, shumë njerëz janë transformuar. Është kënaqësi e madhe, domethënë, që të flas për kishën. Ne, si arrova toja që një pjesë shumë të rëndësishme kemi këto grupet e shtëpisë që quajmë house church, ndryshe, çdo të diel takohemi së bashku për të festuar atë që Zoti ka bërë gjatë javës. Edhe kemi shumë arsye, shumë njerëz, siç thash më lart, janë transformuar, kanë parë dorën e Perëndisë që të bekojë ata dhe familjet e tyre. Kjo është një vepër e mrekullueshme. Shikosh se si u ngjilli përhapet nga një shtëpi tek tjetra. Janë ato shkëndijat që më pas kthehen në dritë, që ndriçojnë edhe shtëpitë e të gjitha atyre që marrin pjesë në këto takime. Po kthehem prap tek muzika edhe tek Pashka. A ke krijuar ndonjë këngë me tematikën e Pashkës, me siguri që janë të shumta, po ndonjë që ka një histori të veçantë që ti do doje ta ndaje? Siç e thatë edhe juve, unë kam krijuar disa këngë që çdo sezon Pashkë mundohem që të marr pak kohë për të krijuar diçka rreth meditimit tim, sepse më ndihmon mua ta përjetoj sezonin e Pashkës në mënyrë personale dhe si pasojë e kësaj, shpesh Zoti më ka dhënë edhe disa vargje që pastaj janë kthyer në këngë. Do ndaja me juve një nga këto raste kur kam qenë këtu në Tiranë në një nga shkollat e Biblës. Edhe ai mësuesi po fliste për kopshtin e Gjetsemanit. Ishte sezon Pashkës, edhe ai po fliste si mund të harroj unë Getsemanin, tha. Atë që Jezus i bëri për mua. Kishte kaq shumë frikë dhe kaq shumë ankth, edhe dirsa ju kthye në gjak. Edhe kjo më bëri që mbas atij mësimi të meditoja rreth atyre që mësuesi tha. Edhe u përpoqa ti bëja vargje edhe pastaj doli kjo si këngë, mos lër Zot të harroj Getsemanin. Edhe jam e bindur që gjithashtu ke qenë duke krijuar edhe këngë të tjera gjatë kësaj periudhe. Cilat janë disa krijime ose disa momente që mund t'i përmendim që kanë qenë momente kyç të gjërave që ti ke kaluar personalisht në marrëdhënien tënde me Perëndin edhe ke parë të arsyeshme ti sjellesh tek publiku? Kota fundit ka qenë shumë bekim, sepse mua më është në atë pjesën time të krijimit shumë e rëndësishme që unë ta mbaroj një këngë shpejt. Kur më vjen ai frymëzim, do doja që ta përfundoja si këngë, por ndryshe pastaj është shumë e vështirë që t'i kthehem prapë. Edhe një rast specifik, po flisja me mikun tim në telefon, ke krijuar një këngë? Jo, s'kam krijuar tani shpejt. Edhe mbas kësaj telefonate ishte vonë, ishte afërsisht 11 natës. Edhe nuk e di pse, po e kam marrë kitarën, edhe dukshte sikur kisha një diçka këtu në fyt, edhe doja ta nxjinja se s'bën. Kam marrë një këngë, edhe si thua, shumë spontane. Thjesht e këndova dhe kjo ishte kënga.
s'më kishte ndodhur asnjëherë, po për 5 minuta kisha një këngë të re. Ndava këtë për të inkurajuar edhe njerëz të tjerë që kanë të njëjtën aspekt si puna ime, po kohët e fundit jam fokusuar shumë tek kjo pjesa e Zotit. Zoti dua të lavdëroj ty se këngët tona dhe unë kam krijuar në të dyja pjesët. Zot, kush që ti je dhe shiko kush jam unë. Edhe nëse shikon psalmet, ti do shikosh shpesh Davidi drejtohet Perëndis, ti je Zot. Dhe pastaj ka edhe një moment tjetër kur i thot unë jam. Unë jam në nevojë, unë jam në problem. Edhe në këtë periudhë të jetës jam fokusuar më shumë tek ajo pjesa Zot, ti je meriton, ti je i shenjtë, ti je besnik, ti mbretëron. Dhe kjo pjesë, si thua, jam fokusuar kohët e fundit dhe më pëlqen që jam këtu. Me siguri gjatë këtyre viteve dhe me këngët që ke krijuar, ke dëgjuar edhe histori se si njerëzit janë inkurajuar në periudha të ndryshme të jetës së tyre. A ka ndonjë që do doje ta ndaje sot me ne? Po ka një në fakt, tani shpet një miku im tregoi për një rast të një vajze që donte që të bënte vetvrasje edhe më tha që për shkak të kësaj kënge, një nga këngët që unë kam krijuar, që Zoti më ka dhënë, e ka ndihmuar shumë tha në këtë kohë dhe do doja që ti inkurajoheshe. Tani kjo ishte më shumë se inkurajim për mua dhe lavdi Perëndis që ai ka përdorur edhe këngët e mia për të ndihmuar njerëz, sepse fundit kjo është arsyeja pse Zoti na i ka dhënë këto këngë për të ngritur emrin e Tij lart, por gjithashtu për të ndihmuar njerëz që në periudha të ndryshme të jetës ndihen edhe mund ta gjejnë veten te këto këngë. Si mund ta jetojmë mesazhin e Pashkës gjatë gjithë vitit? Jo vetëm për Pashkë, jo të kujtohemi vetëm për Pashkë. Kjo është pyetje shumë e bukur në fakt, sepse ne si të krishterë nuk duhet të fokusohemi vetëm tek muaj, tek ky sezon, sepse Jezus Krishti na ka bërë të lirë jo vetëm në këtë muaj, por për të gjitha sezonat e jetës. Shumë e rëndësishme që ne si besimtarë që lexojmë Biblën, që flasim për Zotin, mos ja themi vetëm të tjerëve, por gjithashtu ta kemi edhe tek jetët tona, që Jezus Krishti nuk është i gjallë vetëm këtë sezon, por është atje për të na dëgjuar, që është atje për të na ndihmuar gjithë sezonat e jetës. Edhe si thuash, duhet t'ja themi vetes her pas here që Pashka shkon përtej këtij sezoni, shkon përtej kësaj feste. Pashka është për gjithë jetën tonë, edhe Jezus Krishti na ka bërë për gjithmonë të lirë. Ne nuk jemi më sklever, jo vetëm këtë sezon, por gjithashtu të gjitha sezonat e jetës, në çdo muaj të vitit. Ne duhet të kujtojmë vetes tonë që ne jemi të lirë. Jezus Krishti na dha lirinë një herë dhe për gjithmonë. Edhe kjo më kujton këngën tënde Çau gëzou. Tamam, për të gëzuar në çdo stin, për atë që Perëndia ka bërë për ne. Sepse sa larg është Perëndimi nga lindja, Zoti na ka bërë të lirë, na ka pastruar, na ka hequr mëkatet tona. Avaso unë uroj që do të kemi më shumë këngë dhe më shumë krime nga ti, se jam e bindur që këto janë këngët që i flasin më së miri jetës son, momentet që ne si popull jemi duke kaluar, ne si kish gjithashtu jemi duke kaluar. A do të kishe një mesazh për dëgjuesit këtë Pashkë? Patjetër. Pashka është momenti më i mirë që ne t'i kujtojmë vetes, po dhe njëri tjetrit që Jezus Krishti na bëri të lirë. Edhe unë do doja që secili nga ne, secili nga ai ose ajo që po na dëgjon dhe po na shikon në këto momente, mund të reflektojë, mund të meditojë rreth kësaj gjëje. Jezusi është arsyeja pse ne festojmë. Jezus Krishti, qengji i Perëndis, dha veten e tij, u ofrua me dëshirë të na bëjnë të lirë. Zoti t'i bekojë të gjithë ata që po na dëgjojnë me këtë lloj zbulese që Jezus Krishti është arsyeja pse ne festojmë dhe jemi të lirë. Nuk mund të na lironte asnjë gjë tjetër veç se sakrificës që Jezus Krishti bëri në kryq për ne. Pastaj ne të falenderojmë që ti je me ne këtu në këtë Pashkë, edhe mezi presim të dëgjojmë disa nga këngët që ti ke krijuar, që me siguri do të bekojnë shikuesit, ata që do ta dëgjojnë këtë intervistë kudo ku janë, dhe lutemi që do të kemi sërish në të ardhmen për të folur për projekte të tjera edhe për këngë që Perëndia ka për të dhënë.
E njëjta dëshirë është edhe për nga ana ime. Unë me zi pres që të vi të këndoj, të mund të ty takoj juve, sepse është shumë bekim që gjithmonë kur takohemi bashkë ndajmë jetën, ndajmë eksperiencat tona. Po gjithashtu edhe dhuratat që na jep Zoti, që në këto janë edhe këngët që Zoti na jep. Ty të përket nderi, të përket lavdia, të përket pushteti dhe dashuria. Ty të përket nderi, të përket lavdia, të përket pushteti dhe dashuria. Asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty, asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty, asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty, asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty. Zërin do të ngre, unë do të shpar, se ti o Zot mbretëron, ndaj nderi, lavdia ty të takon. Zërin do të ngre, do të shpar, se ti o Zot mbretëron, ndaj nderi, lavdia ty të takon. Asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty, asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty, asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty, me ty, me ty, asnjë gjë s'do të krahasoja unë me ty. Zërin do të ngre, unë do të shpar, se ti o Zot mbretëron, ndaj nderi, lavdia ty të takon. Dhe zërin do të ngre, unë do të shpar, se ti o Zot mbretëron, ndaj nderi, lavdia ty të takon. Ndaj nderi, lavdia ty të takon. Ndaj nderi, lavdia ty të takon. Edhe kur momentet e vështira të vinë, edhe kur shqetësimi dhe në gryk të arri, jo ti mos haro, jo ti mos haro. Se është dikush që kujdeset për ty, dhe është dikush që të dhuron dashuri, jo ti mos haro, jo ti mos haro. Mos haro sa i unë gjallë ditën e tretë, mbi shqetësimi lëndimin a i mbret do të jetë, dashuri për ty gjithmonë do të ketë, që të shliroj ty a i do të vive. Mos haro sa i unë gjallë ditën e tretë, mbi shqetësimi lëndimin a i mbret do të jetë, dashuri për ty gjithmonë do të ketë,
të shliroj ty, ai do t'vive. Edhe kur momentet e vështira të vinë, edhe kur shqetësimi dhe në gryk të arri, jo ti mos haro, jo ti mos haro. Se është dikush që kujdeset për ty, dhe është dikush që të dhuron dashuri, jo ti mos haro, jo ti mos haro. Ti mos haro.